Horizont, për shkak që emri vetëm është vetëm zonja Osmani. S'ka lëvizje tjera. Jo, lutem etiketat shtinin xhep, nëse si argument etiketën shtinin xhep, unë nuk jam jo, jo, xhepin tënd se ti e the që po kaloni në monarki, kështu e kalojnë në monarki. Po ti e the. Po, Po tha ju Vetëvendosja, unë nuk jam pjesë e lëvizjes Vetëvendosja, ja kam bërë qartë disa herë, nëse s'e ka kuptu po. ende, u uroj që... Bile është sakrilegj i madh them që t'ju Po ti qëndrimet e tyre i mbron. Po me qenë pjesë e VV-s nuk o more, jo. Se çka është problemi me argumentojmë, zonja, është problemi me etiketa, s'ma di mund të shasim gjithë të fillojmë me etiketa s'ju bje mirë. Nuk është etiketë. Po s'është, me kon anëtar i një partie s'është more. Po nuk jam, nuk jam. Është e drejtë. Po nuk jam. E drejtë qytetare. Po nuk jam, përderisa nuk jam, nuk është e drejtë ta thua. Po përderisa ti u thua vazhdimisht ju opozita, ta mund të thoni. Nuk i thash ju opozita, nuk ju kom drejtu ndonjëherë me ju opozita. Jo, për besë nuk i Nëse do me justifiku, ne je. Besoj që ka nevojë me justifiku në këtë drejtim, po e konsideroj që s'ju kam thënë. Jam shumë e kujdesshme. Po.